Çka ka bo mjeshtresht Albin Kurti, du më thonë është që këtë temën, që u kam temën në fakt e dy personaliteteve të shquara që i kam për balë, u kam të, Serbia u kam temë e njerëzët të që kësë, se këta e kanë njoftë mirë, këta e më për balë me ta. E kanë luftu. Këta kanë luftu edhe ju më për balë në kohë kur ajo u kam në krasim me ta, se më thonë, a vëgupëton, me armate me kështë. Po që temën e Serbis, Albin Kurti ja u ka hek pëjdore këtyne. Ja u ka marë. Ja u ka marë. Dhe më thonë, tash Albini fletë për luftë. Dhe më thonë, këta që kanë luftu, pff, a pëden. Po këta kërukonat herë, këta kanë folë. Tash Albini fletë për luftë. Këto qose të risa na po flasëm. Këto qose të risa na po flasëm. Drejtori policis të Kosovës sot, dëgjani, ka kërcnime dhe rrezik për një sulm të ri në veri. Dëgjo, kjo ka rrezik për sulm të Serbis, kjo vlen o njerës pej sotit edhe 100 vjetet e arshme. Në përthonë, kush do që qohët edhe thot, ka rrezik prej Serbis, tash e 100 vjetet e arshme, mire ka. Se, vish pak, agenda Serbis, agenda e dominimit Serbis bi Kosovën, nuk ka ndryshu kur edhe kur në lufta. Ka ndryshu mjetet, agenda nuk ka ndryshu. O, kur s'ko me ndryshu? A, Serbia është armiki përjashëm i Kosovës. Për tash, me leju ju se opozit, edhe si njerë që keni luftu, me dalë një kryeministër, i cili është vetë dorëzu policisë serbe, edhe me dalë me amor pidore, një diçka që ju e keni pasë besueshmërinë, në pëthonë, a i fletë për luftë. A i është njerë i besueshëm për luftë. Njerë që kanë luftu, janë sinonim i krimit, sinonim i korupcionit, sinonim ushit s'ka luftu, veç ka nëngër keksa, s'ka nëngër keksa. Na si shoqni e kem toleru një njere, një levizë politike me denigru diçka që është shumë e shajnë, e që është ushtria qërimtare Kosovës. Edhe mas pare këni toleru jo, do më thonë këtë, të paramdo u që kë, sot nuk gëzonë mërë me folë, sot e shkru në që kë thotë, qërë ata në hogë, kanë bo kështu, kanë bo ashtu, ju që këja i në konë, që veç kanë zaptu, veç kanë vjedhë, veç kanë marë. Edhe Albin Kurti dhe juve ju ka përqa. U që këja mirë, janë ata që kanë vdikë. Këta që kanë me gjallë, abden, këta asë t'ikë përkujtonë, asë nuk i respektonë, këta i denigranë. Për Albin Kurti në kushë ka përmendorën, qaj ka respekt. Dhe pëthonë, ja u ka marë temën e luftës, ej, njerë është i besushëm për temë të luftës, një njerë që ka dezertu, një njerë që ka hek dorë prej luftës, një njerë që ka thonë, unë jam pacifist, unë nuk luftoj. Ja u ka marë ushtëri qëllimtarë dhe njerë që ka luftu për një mekë për këtë bëtej. Edhe kjo për mua është pa fashme, edhe për juve si luftarë, edhe për neve si shëshri. Për neve si shëshri është. Se ato i komisioni kë garantë e thirë të është drejturin e policisë me raportu, ministrën e mbrazhëma me po ku ofë gjendja. Për që to? Thotë po, marë eksisto rëziku. Po, a i gjithmonë eksisto rëziku për sërbisë. Lufta ka qenë një fenomen, jo i mirë, s'ka luftë mirë, anë e të gjithë luftë të vikimat. Edhe lufta është një kapitull i mbyllur, i cila që ndërën në themelet e ndërtimit lëriz dhe shtetit. Për ne si luftëtarë, lufta duhet me qenë në arkiva, me marë historianet. Ata që kanë qenë pjesë e saj, nëse ka sistem vlerën të kam në erë, në mësë lartë që ndërën deri, e në këtë ndërin, tjep drejt me qenë veç lufta, edhe gjithat të tjetë pastaj, pa jo me prioritet. Kështu që ata që kanë munges, deficit, patriotizmit kërë është dashtë, tani po mundohen atë me shfaq në format ndryshme. Unë mendoj se shpërfaqja e patriotizmit dhe dashurisë ndaj luftës dhe luftarve, dhe vlerave të saj shtetit lirisë, arsimit qëndet e tjera, duhet të shfaqet me respektim të asaj vlere. Jo respektim mirëdita, mirë mëngjesi si je, por me ligje. Pra, ndaj luftës nuk është bërë një ligjë për mbrojtën vlerës luftë. Dhe kjo është respekti parlamentar, në qovë se ata përfasojnë atër këtë 40% në popullit, edhe popullor ndaj luftës. Por, a mund të rishkruat historia? A shim, këta që ka thoni, jo. Ka ndodhë që ka ndodhë, kush ka qenë në onë e durë, në atë pjesë ka qenë, kur s'ka qenë, duhet të qëndrej për balë historisë me ato që farë ka. Kur ti dhjetë kush është, është një veteran mashtrus, i cili s'ka qenë kur asë uniforma s'me në armë, nëse ka kontribu si pjestarë civil, a nëse, pipyti e madhe nëse, atëherë është pjestarë, dhe më thonë gjdo
qytetarë vendet e po huhen civil që s'ka veshur uniform dhe armë, por që e kanë mbështet luftën në uniform, është pjesëtar, kjo është për kufizim ligjor. Mundet më rangu aty, por jo veteran siç e ka në kuadrin e njësive të ndryshme të shtabit, kështu thuhet, shtabit përgjithshëm. Eloj mona, ashtu s'është rëndësi kjo për këtë temën e sotme. Ana e kanë marrë adutin që të folim për çdo gjë, që të folim për luftën. Ana ka marrë, ai mundet më marr sepse ai fol më shumë për të. Për shembull, unë në Koshore më befasu, kur më sqegoj kë se ku kanë qenë pozicionuar trupët njësi, çka bënë, çush luftonin dhe isha me të kshir, ngjësha histori për Koshorin ishte interesant më ndëgju. Po ke shumë të SSD-n. Çështotare shumë histori. Po, çështotare shumë se bën retushje. Gjenerata djalit tam nuk mund të gjojë në gjë që di, në gjë që di nga gjimin e Zotit Berisha. Po, jo që di nga gjë në negative. Po vin gjenerata. Ja dëgjoj, ka onë në rrezik. Se aty më çon se më shkurtë. Ne jam marrë mikrofonin me thon apo shtyhesh pa ka thot një të pavërtet në folklore, në emër të pozitës funksionale. Po gazi gjyshin... Jo, në emër të pozitës funksionale, që ne e kemë respektu pozitën e kryeministrit shtetit, për ndryshë si individet, din, a i sa ka drejt me full, pra ty edhe s'për kërpër përveç. Pra i po fletë, ju po heshtin, po të të tonë. Jo, dhe gjë, dhe heshtë, ata një, ka dalë, se na kemi një traditit e një randë shtepjak. Edhe bidis me memorialit, për kujtimur të Koshovës, ka një randë shtepjak. Do me thonë, nëse dy vjenë musafiri, Oda është e mikut edhe kujna thojnë mërë. Dhe Zotit. Dhe Zotit, e bra. Na tash, ne i kemi ftu institucionet. I ka ftu presidentja si protektorat. Si që i thonë patronat. Patronat. Bra, nuk i kemi ftu ne, personalisht. Nuk ka lidhë me protektorat. Po, bre, edhe, pra jo ka qenë një promotore. Pra i ka ftuar dhe ata i kanë thonë fjallën e vetë, a i sa dinë dhe mundën me thonë. Cila është e vërteta? E vërteta është e pa më hushma, është dhe një vetëme. Për Koshorën dhe për krejt uftën është të ishtë gjenitarët Kosovës, në përgjësi. Por që kur nuk thurë kjo vërtet, mund është të shtërëmbruat? A jo mund të shtërëmbruat nesër kur do të shkryhet. Sepse duke dëgjuar pra Albin Kurti se si përshkun dhe betejën e Koshorës, ata që nuk e din kush ka qenë të vërtet pjesë e betejës e Koshorës, kjo të përshqipa që Albin ka qenë këtu. Kryeministin dhe prezidentin, unë nështë qëmë konë Koshorës. Jo në hisë existen Koshore, jo. Vëtëm një të gjithë gjuhë, atë ambicjen, atë merini notin që atë sara kanë rëpër. Mas një 5 vjetë mu kanë një edhe të thënë si e koni, të po, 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 në këtë relevant në moment nuk është. Çka ishte diçka shqetësuese? Deklarata e drejtorit të policisë, që unë e vlerësoj shumë për profesionalizmin e tij dhe punën që bën. Por të thuhet se në mënyrë generalizuese ka rrezik për sulm prapë në Kosovë si Albanët, kjo nuk është e ndershme, nuk është e mirë. Po këtë e thot vazhdimisht edhe drejtori i policisë, edhe kriminalisti, edhe ministri i drejtorit. Sepse vetë dy sa detyrore. Një herë është pa përgjegjësi totale, dhe institucionet, Komisioni për Siguri dhe Mbrojtje, ku vend duhet ta thrasin në përgjegjësi. Si guxon ti me hap panik për korrupsion? Sot është intervistu ministra e tij nga prokuroria. Ka dalë vetëm 3 vjet në ta qetë sfeshën me rrunja 3-4 tabla në veri, edhe ty ta vol lajt. Me cila me formë më poshtë, do të thonë rrajtë. Po do po tul. Jo, jo ka rrajtë me letër ka pranuar detojin. A dini se shkruan atë latinici komi bo çirilice, dhe shto ka pranuar letër në Bakojanis. Që në letër në origjinale. Si letër mjoftimin e ka. Edhe çdo gjë që latinici e ka pranuar mi bo çirilice, këta janë këta patriotët e shqiptarizmit. Por ajo është pa përgjegjësi totale me kriju panik në qytetarë. A i zotnija nëse e ka këtë informacion, duhet të qka kanë bo ata për me u mbroj për këti sunmi. A mos po presin ata ushtria popullore në Rusve, Kins, Medala tje? Përkëpëm pëse duhet me i tërgu popullë që po gjithë të një rëzësht nga Sabia. Arsyja pëse, ta shtë që të deshta Medala të unë të vërzionin ta. Propaganda është mekanizem i regjimeve totalitare, komuniste, fashiste, i ka dëshmu historia. Për mes formave të ndryshme edhe friksimit. Aja atë kujtonë kjo t'i qka për shambull kuën e në Verhuz. Krejt popullën e ka mojtë mobilizuar në istikame, t'u i thonë, po rezikohem nga imperializmi Amerikanë, revizionizmi Rusë, Kinezë, dhe krejt konu prej shkaj shikonë ndrë në autër. Po adhe këta, ka ndalë që sa ku, me së kesh vetë mëse tjetën e në Verhuzhën, po ju ma shumë sënë. Por së dhe ka ndalë shumë grupe diverzatë në Shqipëri, sa të në edhe, po e dina që mose, që e prejka të temin në të kuqe. Pra, këta ka propagandën si mekanizit për friksim popullin. U shtrinë shqiptore në smenazin. Duke friksu popullin, ta e mojnë në kontrol. Dy i sende i kanë friksimin dhe varfria. Varfrin e kanë arrit, to me thone kanë botë varën për vendin e punës, se desë unë i s'ka tjetër shpresë. Ai që është sot në pagën e Albin Kurtit dhe dolja e shtetit nuk është gjithmonë zgjidhje dhe friksimi nga lufta. Dhe populli sheftash profeti Albin çfarë po bën? Ata që kanë bërë 99-ën kanë ikur.